Konkretizohet marrëveshja mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës për krizën politike në Kosovë. Marrëveshja është përmbyllur ditën e sotme dhe në të është rënë dakord që Lidhja Demokratike e Kosovës e Isa Mustafës merr postin e kryeministrit edhe të gjitha ministrit ekonomike. Partia Demokratike e Kosovës e kryesuar nga Hashim Thaçi merr ministrit që kanë të bëjnë me sigurinë, drejtësinë dhe ministrin e arsimit. Ndërkaq, katër ministri të tjera ju janë ndar minoriteteve. Konkretisht, Lidhja Demokratike do të marrë financat, Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, atë të tregtisë dhe industrisë, ndërsa Partia Demokratike do të mbajë Ministrinë e Brendshme, atë të drejtësisë e forcat e sigurisë së Kosovës. Problem ka qenë ndarja e Ministrisë së Arsimit, por përfundimisht kjo ministri do të mbetet Partisë Demokratike të Kosovës. Kështu, pushteti do të ndahet në mënyrë të barabartë 8 me 8 poste qeveritare. Marrëveshja ndërmjet Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike u arrit pas vendimit të gjykatës kushtetuese për t'i dhënë Partisë Demokratike të drejtën për krijimin e kabinetit të ri qeveritar dhe të institucioneve të Kosovës si partia më e madhe e dal nga zgjedhjet e qeshorit. Prej 6 muajsh Partia Demokratike e Kosovës, për shkak edhe të krijimit të bllokut të partive të njohura si Vlan, e cila siguroi pas zgjedhjeve shumicën e votave në parlament, nuk ka qenë në gjendje për formimin e institucioneve. Me presionin e ndërkombëtarve u krijua së fundi dhe koalicioni i dy partive më të mëdha të Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike që garanton numrat për formimin e qeverisë dhe konstituimin e parlamentit.